Mirë se u rikthyet në Wake Up, jemi live si çdo ditë në radio e në televizion, është momenti i Islit edhe një herë. Po Isli, me siguri gazetat sot shiten më së shumti edhe për transkriptin e dialogut kryetarit bashkisë. Po, e vërtet. Dibrës. E vërtet. Ka tërhequr vëmendjen sigurisht, gjendet në çdo faqe të parë, i rikthehemi edhe një herë titujve kryesor tani. Tek Shqipi lexojmë akuzat Nishani, Veliaj në gjyq. Të vërtetë që presidenti Shtajdut ose të dënohet për krimin, kreu i shtetit dhe KLD-ja reagojnë ashpër edhe për tubimin përpara gjykatës. Rama mbron Veliajin, protesta ndaj gjykatave janë normale. Ky është materiali kryesor, lexoni në faqet 2 dhe 3. Për të shkuar tani tek panorama. Aparati dyshim, përgjimet, prokuroria nis hetimet ndaj policisë, prokuroria e përgjithshme nis çështjen penale për një pajisje të paregjistruar përgjimesh në drejtorinë e policisë, fluks përgjimesh të palishme. Dhe kreu i bashkisë kërkon seks 20 vjeçares për vendin e punës, bisedat në zyrë, makinë dhe në hotel janë dy titujt kryesor të gazetës Panorama në këtë të premte. Ja tek e pam dhe në ekran në faqen e parë të kësaj të përditshme. Do të zhvendosemi tek Gazeta Sot. Plas lufta midis institucioneve, Llalla nis hetimet ndaj Tahirit për pajisjen ilegale të përgjimit, presidenti kërkon shkarkimin e kryebashkiakut Veliaj. Komisioni i Sigurisë në alarm për rrjedhjen e informacioneve nga Vishulika, deputetët paralajmërojnë marrjen e masave ligjore. Për këtë flet Gazeta Sot në hapësirën kryesore mes të tjerash. Do të shohim tani bashkë edhe gazetën shqiptare. Trafikantët tonelata droge drejt Europës, mediat greke u sekuestruan 900.000 euro në 3 shtete, Itali u kapën 96 kg kokainë dhe 65 kg hashash. Aki Çako, çështja në hetim dhe 20 vjeçaria kryebashkiaku i Dibrës më kërkoi seks. Pas gazetës shqiptare, Shtradha e shekullit, pronat mbyllet Strasburgu, pronarëve ju bllokohet ankimimi në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit, kthimi dhe kompensimi pronave, zgjidhja vetëm sipas ligjit të ri të qeverisë. Rama flet për procesin pas bisedimeve në Strasburg dhe përse pronarëve nuk mund t'u jepet kompensimi plot në faqet 6 dhe 7. Kështu shkruan te Shekulli, për të parë tani bashkë edhe gazetën Mapo. Pajisja ilegale e përgjimit, prokuroria e tonë Policinë e Shtetit, Task Force në Prokurorinë e Tiranës ka regjistruar procedimin penal me objekt shpërdorim detyre pas informacionit se në zyrat e Policisë së Shtetit është instaluar një pajisje përgjuese e pa autorizuar. Pritet sekuestrimi i pajisjes dhe dokumenteve shoqëruese të saj. Nishani duhet hetuar pajisja ilegale e përgjimit, shkruante Mapo. Shkëm tek tema, paralajmërimi i Ramës për Partinë Demokratike nuk ju mbron dot askush nga reforma as Saliu. Ky është shkrimi kryesor i kësaj gazete. Jetëm një vështrimet e gazetës Koha Jon tani. Nishani Veliaj, dueli pranveror, shkruhet në faqen e parë të kësaj të përditshme. Keni mundësi të lexoni më gjerësisht në faqen 3. Dhe pas Koha Jon është radha e 2 gazetave në Kosovë, zëri aty shkruan: Testi opozitës për çar. Protesta e së shtunës do të jetë një test për partitë opozitare, Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismën, për të dëshmuar nëse do të arrijnë që ta mbushin sheshin Skënderbeu në Prishtinë pa mbështetjen e lëvizjes vetvendosje. Ndërkaq koaditore, shkojmë atje, tek faqja e parë kësaj gazete, protesta që synon ringjalljen opozitare, shkruan koaditore. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma në vlugun e përgatitjeve për protestën që nuk do të mbështetet nga lëvizja vetvendosje. Kemi parë edhe gazetën koaditore, ndërruar shikues, kemi përfunduar këtu në këtë ndërhyrje të dytë me titujt kryesor shkurtimisht në faqet e para të gazetave. Enomira Linja shkon sërish për ju. Mirë Isli, faleminderit. Ditë mbar. Edhe fundjavë të bukur. Faleminderit edhe ju. Ata e din shumë mirë çfarë do të thotë kesh krah nën këmbë, sepse kush ka një Vespa ka krah nën këmbë përgjithsisht. Thonë Luna Pop. Dhe kisha dëgjuar asnjëherë, këtë është shumë e bukur. Krah nën këmbë, shumë. Se ke dëgjuar këngën 50 Special? Jo. Luna Pop, me Vespën. E kam, nuk e di, ose s'më kujtohet tani, por nuk ka rëndësi. Okej, po nuk ka një rëndësi ka që kush është vespist apo kush është i apasionuar pas motorëve Vespa, edhe motor cilët jo vetëm motor epoke, po dhe e motor të ja ku e ke këngën, e kemi në Faleminderit Redi Regjia. Do t'ju prezantojmë tani Oni Çopën, përfaqësuesi Vespa Club Shkodër. Mirëmëngjes Oni, faleminderit që erdhe. Julinda Bala, mirëmëngjes Julinda dhe Iris Zaganjori. Të tre, na tregoni pak çfarë do të ndodhë në Shkodër. Shushe na nxorri gjumi lori kafeje, ja? Se duhet me një kafë ne kemi zakon përditshëm. Nuk del gjumi dot me një lori po thosha. Në Shkodër do të organizohet eventi që tani pa bëjmë tradit. Është edicioni 4. Edicioni 4. Do të ketë pjesëmarrës nga gjithë Shqipëria po. Po ideja është nga troje shqifolse. Ka edhe nga Kosova, nga qytetarët Maqedonisë, Maqedonia vinë të vetë. Malizi po. Po, se jeni komshi.
Dubrovniku Kanë shprej bashkë. dëshirën vinë edhe nga Kroacia, se jo ishim shumë dakord. Sa vespistë mblidheni në Shkodër? Vetëm të Shkodrës mund bëhemi 150. Megjithatë vajza është dakord, nuk ngelet vetëm domeni i çunave tani të kishin motor Vespa, apo jo? Iris. Jo. Një shembull jam edhe unë që jam një vespiste mund të qohen tashmë, edhe pse nuk kam shumë kohë, vetëm një vit. Pavarësisht se dëshira ka kanë normalisht më përpara, por mund të them që duhet me kenë edhe më shumë vajzët se i japin edhe më ngjyrë. Okej. Ajo Vespa e kuqe është e jotja? Ajo e kuqe aty, po. Kur e ke mësuar ti motorin? Para një viti, Sa vjeç je, Iris? 23. O zot sa zilit kam që ti jep një Vespa. Janë ato ëndrat e rinis hershme që nuk i kemi realizuar dot, se duhet shkonim punë me vrap. Do t'i futem tani. Kur tani në pleqëri do t'i futem. Jo, mos është çështje pleqënie, është çështje dëshire kjo punë, po. Ja për shembull, te kemi Julinën e cila është më e reja në Vespa Club në Shkodër. Dhe për të kuptuar që, okej, s'është çështje moshe, sa është çështje dëshire, dërgo pak ke hyrë me Vespën e babit apo Vespa është e jotja? Jo, në fakt unë kam hyrë në rolin e pasagjerit, sepse unë nuk e nisi Vespën, por është i fejumi jem që është shumë e apasionu mas Vespë. Ri me mua këtu, ajde me mua, ja dhe unë Që bën me gjirë në Shkodër. pasagjer. Pas ka një rol pra me qenë dhe pasagjer, apo jo? Unë viti tjetër do vi si pasagjer. Oni, në kuptimin, janë motor të vjetër cilët mirëmbahen edhe ja i bëjnë gjithë të kenë këtë pasionin për Vespën, apo ka dhe motor të rinj? Pra, nëse ju shohin parad, shohin motor të një gjenerata, apo të kohëve të ndryshme? Numri më i madh i motorave janë të vjetër, të restauruar, mirëmbahen, kanë hyllje të rit, duke pas një dinamër i prollën e njëjta fabrik, bashkohemi gjithë, po shumica janë të vjetër, si quhen epokë. Çfarë Vespe ke ti? Çfarë vit përdhimi? PX 125 të viti 1981. Kush e ka Vespën më të vjetër në Shkodër që është e mirëmbajtur edhe që është ende në aktivitet? Është një vespiste joni, është model Farobaso i vitit 1946. 46 është, pra që nga 46-a e mirëmban dhe funksionon. Është ardhur nga jashtë, është shumë e mirëmbajtur, dhe kemi ikonë. Ndonjëherë Vespa është, si me thonë, gjë shpirti, nuk është gjë që shitet e blihet. Pa diskutim mallë shitet e blihet, po kur je i lidhur me motorin e ke shumë të vështirë. Shumë mastic. Si ka ndodhur me ty? Unë në fakt për herë të parë i kam pa kur qesh në Itali ku është edhe vendi që është krijuar dhe ai si motor. Më në mendimin e një vespisti tjetër morra Vespën, por mund të them dëshira jeme ka kënë, dhe me thonë thjesht nga pamja që më përqejtë si motor nga zhurma, se edhe zhurmën e ka Grains, se Grains do të thotë edhe Vesp, por momentin që kam hypë, dhe me thonë ato e kuptajnë edhe ma shumë njësin që t'jep të manë Vespa. Në fakt, ashtu si grerës është simpatike, dhe duket e thjesht për ta mësuar, nga ajo që shikon, nuk të duket e komplikuar, apo ja Janë dy lloje Vespash, në fakt ajo imja është tek modelet e vjetra dhe është me marshe, është pak më e vështirë se ato skuterat. Por edhe emocioni që t'jep Vespa me marshe është prap edhe më i madh. Nga mosha, më lë të kuptoj që duhet ta kesh mbaruar universitetin. Po. Çfarë punë shkruan me Vespën tënde ti? Mbaron çdo gjë, shkon në kafe, shkon punë, kudo me Vespë. Ai është edhe një mjet. Flokët nuk të shpupuriten? Jo, kemi skafandër. Okej. E vendosin gjithmonë. Po, janë rregullat e qarkullimit normalisht. Oni çfarë thonë Shkodër, kanë shit biçikletat, kanë marrë Vespat edhe kush e di si i duket, ha? Ai kush e di si duket vetë? Sa të lezetshëm që janë. Jo, po du të them që janë shtu Vespat në qytet. Apo Shkodra ka një tradit edhe, se dakord, me dy rotakët po, në Shkodër ka biçikletat plot po, edhe me motorrat, unë besoj që po ashtu është e njëjta, si thoni ju, e njëjta dashni. Dikush thot, jo po të qytetit bregdetari, më që ishin dera Europës për Shqipnin, ato kanë Vespa ma shumë, po shumica kanë në Shkodër, sepse ato ishte dera, po hishin për të tregtu. Me që jemi të Shkodra, Ka shumë vite. edhe për të rinë që kemi në studio, para pak ditësh kishim një botim për zonjat britanike që kanë vizituar gjatë një shekulli Shqipërinë dhe në një përshkrim të njërës prej tyre,
tregonte, dhe jo vetëm njëra, po disa, një impakt të jashtëzakonshëm kur shikonin Shkodrën dhe e konsideronin dhe e përshkruanin si një copë Europë në një vend shumë të vogël dhe të varfër. Kështu që e dëshmon dhe ajo që bëni ju. Ndryshe një organizim i tillë në Shkodër, sepse Shkodra është njohur gjithmonë si qyteti i kulturës dhe i artit, do të mendoj që të njëjtën gjë edhe tuajt janë impresionuar në shekuj me Shkodrën. Përcjell, domethënë, kështu që Juli, tash do ngjilesh vetëm te i Fejumi, thjesht pasagjerë. Po si dihet me të ardhmen. Po mendoj që risia si mjet është edhe ideja e organizimit të në qendër qytetit. Shiko, mos je pak xheloze ti që do t'i rish ngjitur atje dhe shkon me pretekstin që vi si pasagjer. Si dihet, ndoshta më vonë mund të bëj konkurrencë. Po pse jo? Po thoshe që në qendër qytetit do të mblidhen motorrat e mani? Ideja është duke qenë se do të zhvillohet në zonën historike, në zonën Bedi, bie që tjetë një aktivitet që do të thithë shumë vëmendjen e qytetarëve dhe gjithë vespadashësve. Edhe mund të ketë një impakt në rritjen edhe të numrit të anëtarëve të Vespave që dëshirojnë me mësu nga aktiviteti, edhe do të thithë shumë vizitarë. Besoj që duke qenë në qendër qytetin raport me do të ketë një impakt shumë të rëndësishëm. Shumë mirë. Edhe me qenë se do të vizitohen edhe pika turistike të Shkodrës gjatë pak turistike, më shumë historike. Do t'jetë, me tha, një organizim jefti... Interesant, ju ka dhënë ndihmë Lori Kafeja, siç po më thoshe. Falenderoj. Dhe duke qenë se niset gjithmonë dita me një kafe të mirë dhe pastaj merr Vespën edhe shkon, e rëndësishme është që mos ta lini pasionin. Kuptimin, mos mbeteni vetëm në qytet, se pashi keni shëtit në pikat më turistike në Shqipëri, edhe me sa po kuptoj, dakord në Shkodër, po klubi i vespistëve, jo vetëm që zgjerohet, po kanë dhe një qytete tjera. Nëse din të thuash veç Tiranës, që ne i njohim ata djem, ku janë të tjerë vespistët e shtrirë në Shqipëri? Ka Durrësi, Vlora, Korça, pak Lezhë. Qytetet e zhvilluara kryesisht, po ta vësh re. Okej. Ti për çfarë arsye do ta kishe shit Vespën? Apo do më thoshe pritet zot kur? e të vetë përgjigjen. Kush ta tha këtë pyetje që më bëjnë shpesh? Po ju pëlqen të keni një makinë për shkak? E keni mësuar makinën? Vitesh jam të mësu pa është emocion krejt tjetër, me thonë Vespa, motori... Nuk ka lidhje, Nuk ka lidhje. Kështu që ne që bëjmë shoferin, kemi humbur shumë knajtësi nga jeta që na mungon një Vespa. Ju bëjmë këtë se të provoni. Faleminderit. Okej, kjo është kolona sanore, dashur pa dashur është bërë si kënga që sa herë përmend Vespën, Vikta at Luna Pop. Mirë nuk e kishte dëgjuar për këtë me krah. Mund kom, po s'ka një problem. Me pamjet të cilat janë pamje interesante të gjithë vespisëve që bëhen bashkë dhe sa mirë që kanë një kështu mënyrë grupi të organizuar, dëgjoni tani Luna Pop me 50 special. Do të keni kujdes kur lexoni horoskopin në ndonjë gazetë caktuar se mund të jetë dikush si Evangel Kozmaj për shembull që ka zgjedhur që ta shpik edhe të bëjë një lloj ironie. Është kjo komedia satir e bazuar në një histori të vërtetë që vjen premier në Teatrin e Fierit, në Teatrin Bylis në Fier, nga Spiro Duni, regjisor, dhe njërin prej aktorëve e kemi dhe sot në një lidhje direkte është Alban Prodani. Mirëmëngjes zoti Duni dhe mirëmëngjes Alban. Mirëmëngjes të dyve. Spiro, për thënë vërtetën, mirë si duket si Vasco Rossi. Si po më duket si Vasco Rossi këtë mëngjes. Ama ti ke lënë Tiranën edhe je përqendruar profesionalisht në Fier tani, sepse ke jo vetëm me trupën profesioniste të Teatrit Bylis, po ke marrë dhe Albanon nga Korça për horoskopin Babilonas. Nëse na shpjegon pak mbi fabulën e gjithçfaqjes, e cila mirë e shpjegoj që ka një lloj intrige aty brenda dhe po edhe një histori të vërtetë. Një histori të vërtetë. Fakte nga lexime që kam bërë paraprakisht. Nuk desha të filloj me korektu diçka mirën, është dramë satir, dramë satir e trajtuar në mënyrë absurde, ku satirizon, është më shumë se sa një ironi, satirizon këtë realitet fatkeqësisht të hidhur ku ne jetojmë. Është një vepër e tij e shkruar me dashuri dhe unë po me kaq dashuri e kam sjellë në skenë që si më thën stigmatizon, satirizon këtë patetizmin patriotik që unë e quaj profesionist në thonjza, satirizon vështirësitë e individit që thot të vërtetën në këtë vend, që dihet që në gjithë botën është vështirë raporti individ-shtet, po këtu tek ne është ca akoma më i çuditshëm. E nëpërmjet këtyre problemeve, neve përpiqemi të sjellemi në skenë, bërëmishim në provën e përgjithshme, që ne e quajmë provë gjenerale.
edhe pati një impakt të mrekullueshëm. Edhe në këtë sens jam i lumtur me këtë spektator ardashës dhe me aktorët e mrekullueshëm. Ju pata fatin për herë të parë të punoj me ta në Fier. Vangelin e presim sot, po them që janë probleme që njerëzit i bëjnë edhe të mendohen, edhe të dëfrejnë një orë gjysmë. Spiro, unë ngacmova shumë që është bazuar drama satir në një histori të vërtetë, dhe a mund na tregosh pak për çfarë gazete bëhet fjalë, kur ka ndodhur kjo ironi e bukur shumë? Këto eksplicitete mund t'i jap Vangjeli vetë, po unë thjesht di që na ka ndodhur një histori, thot dikur me një shokun tim në një gazetë, dhe ne krijuam, thot, një horoskop Babilonës dhe patëm kërkesat çuditshme dhe tirazhi i gazetës, që unë s'mund ta di emrin e gazetës, u 10 fishua, thot, brenda 2 ditë. Çfarë shkruanin në atë horoskop? Për shembull, shenja dashi. Sot do fitosh telebingon. Çështja është që të bëjmë një horoskop ku t'jetë, thot, horoskopi i horoskopëve. E gjithçka satirizon një tretshmërinë e tyre, që dikush e shpik diku horoskopin dhe të gjitha mediat të mëngjesit japin si shpikje të tyre. Por nëpërmjet tyre ne nxjerrim element karakterit ton për shqiptari që na duket vetja si më dinjitozët në botë. Albano, aktori është aktore dhe dakord, pa diskutim që e ka një shtëpi, siç e keti teatrin Çeupi në Korç. Megjithatë, kur thrasin tani e ndron edhe shtëpinë se tek e fundit punën tënde po bën, nuk është se po bën një gjë ndryshe nga e zakonshmja. Si ishte që u bashkove kastit të aktorëve të tjerë bashkë me gjithë Spiron? Po ishte ftesë e regjisorit Spiro Durni dhe them që kam të bëj me një regjisor që di ç'bën dhe aktorët janë shkëlqyer, Fieri është një qytet shumë i mirë dhe besoj se do kalojmë shumë bukur dhe me shfaqje. Megjithatë, karriera juaj po profilizohet drejt komedisë e natyrshme në fakt. Kuptimin, nuk e di Spiro, po kur zgjodhe Albanin dhe pjesën tjetër të aktorëve, i ke qepur karakterialisht atë çfarë din të bëjnë më mirë me rolin? E vërteta është që përpjekja para ajo është që të përshtaten personat, të kenë atë përshtatjen komike. Megjithëse aktorët e vërtet të mëdhenj janë një lloj të mrekullueshëm dhe në dramë dhe në komedi. Po me Albanon është puna e tretë radhës që bëja. Nisa vjet në Korçë me një komedi të Piromanit, ishte në Tiranë me mua te Spioni i Ballkanit, edhe kjo është herë e tretë. Si aktor spontan, ku unë mendoj që është nga ata të paktë aktorë shqiptar ku e nderojnë emrin dhe kujtimin e babait të tyre artistë, siç është rasti i Albanos që e nderon kujtimin e mjeshtrit madh Aleko Prodani. Edhe e nderon me punën e tij, me spontanitetin, me talentin e madh që ka, me gjallërinë e jashtëzakonshme dhe mund të mbajmë bikurriste ne mund të jetë një lokomotiv për të tërhequr një trend, sepse ai është dhe protagonisti. Si i thonë Alban, darda bie në ndar tani, kupton? Ju gati e keni humorin në lëkurë. Jo në këtë rast, po në këtë rast, po. Se kemi nga historia dhe shembuj të tjerë. Megjithatë, nuk përkojmë. Okej, pa diskutim. Megjithatë, Alban, ti je bashkë me gjithë Klajt Markun, Astrid Hasanin, Arqile Lipen, Fatmir Xhelilin, Myzafer Ziflën, pra ju është bashkuar Myzo Zifla, Todi Lupi, Mjola Sitaj dhe Hatemne Ruzhia. Tani, kur bëhet fjalë për aktorë cilët ndoshta se janë në të përditshme në kolegët e tu, unë besoj që ju është dashur një punë e gjatë, punë tavoline për ta pjekur shfaqjen në nivelin që regjizori e kërkon. Dëgjojmë pak Albano. Të them të drejtë, ne kemi lodhur pak regjisorin. Ai për atë punë është në fakt. Themi që kemi arritur diçka. E kemi lodhur shumë, të them të drejtë. Shiko, unë kam diçka me regjisorin, me Spiron, duke mbetur tek fabula e shfaqjes. Sigurisht është një histori që bazohet diku në vitin 2003 dhe tregonte krizën e medias për të shitur, domethënë gazetat që duhet të shiten, po kjo krizë është gjithmonë aktuale, aq më tepër me teknologjinë. Sa e keni aktualizuar dhe sa besoni që duhet jenë njerëzit e medias që ta shohin të parët këtë premierë, dramën satir tuajën? Brap këtu kanë qenë të gjithë njerëzit e medias së Fierit. E çfarë ta? Me gjithë familjet e tyre. Ka pasur dhe avokat. Sa mirë. Tani unë e di që ti mira do që patjetër vepra të jetë lidhur me median në kuptimin klasik. Por unë them spunto është marrë nga fakti i zbulimit. Është vetëm ngjarje, është një gjetje ku vepra procedon
në një kohezion shumë interesant të veprimit dramatik për masat që merë, mos si them të gjitha, si me thënë, gënjeshtra, këtu hipokrizia dhe mungesa e vlerësimit të vlerave. Keni ndërmend ta shëtisni Spiro, okej, dakord, ju e keni gjetur në kuptim skenën e parë e cila do t'jetë ajo e teatrit Fieri, teatrit Bylis, megjithatë rrjedhimisht ti ke kuptuar që tani më shfaqet nuk predi shumë kohësh, nuk po qëndrojnë më në një skenë. Po lëvizin dhe kjo shumë mirë që publik i ndryshëm t'i shohë dhe t'ketë mundësi që të përballet shfaqja. Kjo është gjë pozitive, bile ne sonte fillojmë premierën në Fier, do të vazhdojmë për 10-15 ditë në Fier. Në fillim të qershorit do të jemi në skenë e teatrit kombëtar. Besoj që vepra do vlerësohet për të qenë denjë, për t'u parë dhe për t'u ndjekur me interes nga spektatorët në Tiranë. Pastaj kemi pjesëmarrje në disa festivale teatrore. Kështu pastaj Perëndia e di, nuk e di se unë mendoj gjithmonë që kam bërë një punë shumë të mirë, edhe uroj të jetë ashtu, edhe nga ata që do ta shohin. Ta gjykoj publiku, Spiro, faleminderit që ishe në program. Personalisht mendoj që ti je një nga regjisorët më të mirë që kemi, kështu që ti duhet të jesh në aktivitet. Ishe me ne Spiro Duni dhe bashkë me të edhe Albanën Prodani. Alban, të uroj ditë mbar. Suksese me shfaqjen. Shumë suksese, mirupafshim. Faleminderit. Duhet të shpikej një horoskop Babilonas që gazetat shitet. Çfarë duhet shpiket që ta bësh këngën super të klikuar? Apo në kohën e teknologjisë avancuar diçka që ti kërkon të tërheqësh vëmendjen e publikut nëpërmjet klikimeve të tyre, se kjo është vetëm formë e interaksionit. Shumë nga ata që merren me këtë punë e dinë që ka 1001 mënyra. Qëndroni me ne për të mësuar disa prej tyre. Mirë se u rikthyet në Wake Up, si një medium për shpërndarjen e muzikës dhe jo vetëm, po edhe të shumë materialeve filmike, të cilat sot në kohën e teknologjisë të avancuar i kërkon menjëherë në momentin që i dëshiron dhe do t'i shohësh tani. YouTube-i ka anët e veta të mira, por natyrisht që për shumë është kthyer edhe biznes. Do ta flasim tani me Angela Faber, që është drejtuese e Arkivës Shqip. Mirëmëngjes, Angela. Mirëmëngjes, Angela. Sepse Angela na ka sjell një statistika se përgjithsisht cilat janë këngët që marrin më shumë klikime. 2, për të kuptuar grup mosha të cilat aksesojnë nga të geolokalizuar nga Shqipëria dhe trojet shqipfolse YouTube-in për këngët të cilat janë produkt i yni, dhe tjetra pastaj për të kuptuar edhe diskutimin e vazhdueshëm që nëse klikimet apo pëlqimet janë ato që blihen apo ato që janë reale. Ka 1001 mënyra për ta manipuluar sistemin, kjo nuk është një gjë e re, tani më e din gjithë. Ama nga ana tjetër, përtej asaj çfarë është falso me atë çfarë është vlerë e vërtet, do ta diskutojmë sot në studio, po ashtu edhe me Ervin Kurtin, i cili është kolegu ynë gazetar i Top Show-t. Mirëmëngjes Ervini, e kemi në studion paralele. Mirëmëngjes Mira. E nisim pak Angela. Luftë e madhe për të bërë klikime. Është faktikisht, diskutohet shumë në për tavolinat e artistëve, diskutohet kudo ku prodhohet muzikë, diskutohet aty ku edhe dëgjohet muzika, dhe faktikisht është shërben një lloj forme ose është interpretuar si tregues për shumë situatë vlerësime. A është matësi i suksesit? Nuk do thoja që është për matësi i suksesit. artistët, si e mendojnë ata dhe si gjykohet tani? Nuk do thoja që është matësi i suksesit, për arsye se për shembull ka raste kur një artist është shumë më pak i klikuar në YouTube, por është më i klikuar në një platformë tjetër si Spotify, për shembull. Varet se cila audiencë konsumon muzikën dhe ku. Nëse muzika konsumohet për shembull nëpërmjet YouTube-it, normalisht që do marrin klikimet në YouTube, por nëse konsumohet si audio, atëherë klikimet do merreshin nëpërmjet Spotify-t ose do blihej kënga, ose domethënë varet nga targeti, nga audienca. Audienca jon faktikisht, domethënë audienca shqiptare, ka tendencën që ta konsumojë muzikën nëpërmjet platformave si YouTube-i. Ja, okay. E di pse, sepse Spotify në Shqipëri nuk funksionon, edhe duke pasur parasysh që disa prej artistëve shqiptar e kanë shumë të vështirë që të shkojnë në platformat e mëdha, domethënë kanë shkuar deri tek iTunes-i, edhe kjo është me shitje. Kanë shkuar edhe te Spotify. Spotify është platformë që funksionon me subscription, me abonim mujor, dhe problemi është që në momentin që domethënë dëgjuesi do të donte ta paguante, do të duhej të paguante për muzikën, aty
kemi një ndryshim. Ku jeton ti? Në Hamburg, të Hamburg. Gjermanisë. Në Hamburg punon Spotify. Në Shqipëri nuk punon Spotify, po ta jap si informacion. Tani, duke pasur parasysh që na ke sjell disa statistika janë shumë interesante, grupmoshat më të interesuara për të konsumuar muzikën shqip në YouTube janë 25%, janë të një target moshe nga 18 deri 24 vjeç. Dhe kjo është interesante. Diçka që le të themi është pak më relevante, është mosha nga 25 deri 34 vjeç për muzikën që konsumojnë. Dhe po ashtu, nëse doni ta dini ndarjen midis meshkujve dhe femrave që dëgjojnë dhe konsumojnë më shumë muzikën në YouTube, unë kisha menduar krejt tjetër gjë, por në fakt më rezulton që 75% janë meshkuj dhe 25% janë femra. Tani, si gjenerohen këto dhëna? tek pjesa e grupmoshës, unë do të them më tepër që do më thënë, është një situash dukuri shumë pozitive që kemi këtë grup mosh e cila i drejtojt internetit, sepse dhe vetë reklama që shqitet kur kjo dhe grup mosh e konsumon muzikën në YouTube është më shtrenjtë. Se sa po të kishte një pjesë të madhe që do t'ishte 13 deri në 18 vjeç. Do më thënë, po të kishim këtë disnivel. Kurse përsa i përket gjenis, faktikisht edhe për mua është surprizë. Do më thënë, kursa herë shikon statistikat, është pak nuk kuptohet pse. Surpriza më e madhe për shqiptarët është që T'ka Lali Shpirt është më e klikuar edhe se Alban Skëndera, i cili është shumë i klikuar në YouTube. Por nuk e kuptojmë, për shumë ja, T'ka Lali Shpirt nuk është ndonjë këngë e jashtëzakonshme me vlera, po ka bërë namin dhe vazhdon t'jetë e para. Po, tani kjo puna e klikimeve, siç e thash më herët, nuk është tregues që përcakton nëse për shembull një këngë është shumë e bukur ose jo, është thjesht varet nga cila audiencë konsumon. Okej, bukur është ajo që më pëlqen mua dhe shihet janë personale. Ama YouTube-i t'jep shifra dhe këto këngëtar, nuk e di, edhe Ervini mund të futet në diskutim, nisu nga klikimet, a përfitojnë këngëtarët Ervin që të rrisin çmimin në treg? Absolutisht, shumë menaxher bazon te klikimet e këngëtarëve që kanë në YouTube dhe më pas ata diskutojnë me njëri tjetrin që ky këngëtar ka këto klikime, të cilat përkthehen pastaj edhe në numër klientësh, të cilët të cilën aty edhe shumë të ardhura. Janë apo jo të rejnë me këto klikime, ky është një tjetër diskutim. Sigurisht brezat e rinj të këngëtarëve i kanë të blera klikimet, një pjesë prej tyre sepse duan të futen shumë shpejt në treg në mënyrë që të kapin koncertet. Tashmë fillon sezoni, edhe një javë do të shikoni çdo ditë, Angela di shumë mirë, çdo ditë në Arkiva Shqip poston rreth 5 video të reja, sapo të vi vera dalin 15-20 video të reja dhe kjo bën që ata duhet të futen shumë shpejt në treg, të kapin koncertet në jug të Shqipërisë apo në Europë në mënyrë që edhe të kenë pjesën e tyre të fitimit. Megjithatë, Ervini, vetëm pas pak do të të pyes se si funksionon kjo pjesa e trukut për të tërhequr klikimet, se rrjedhimisht për atë kemi marrë ti funksionon, e kupton se funksionon mekanizmi se rregjit ditën me këta. Por nga ana tjetër, le të mbetemi pak tek metodologjia. Ka shumë nga ata që thonë që klikimet janë në mënyrë blihen në mënyrë të hapur. Ka sot platforma që ofrojnë këtë gjë në mënyrë shumë thjeshtë. Mjafton paguash një sasi parash dhe të vinë klikimet që do, sasinë e klikimeve që do, jo në mënyrë reale, por në mënyrë artificiale nëpërmjet servera pingimeve, gjëra nga më të ndryshme. Kush është specialist teknologjistë e kupton shumë mirë. Si arrin të kuptohet një këngë e cila i ka, le të themi, klikimet jo të vërteta në raport me një këngë e cila i ka klikimet të vërteta. Për shembull, me që mira i ngeli tek T'ka Lali Shpirt, 190 milion klikime, po i afrohet 200 milion klikimeve. Kuptimi, 3 milion, 4 milion shqiptarë jemi. Për te llogarisë që bën mira. Kush e dëgjon këtë? Si rezulton? Cili është ky suedez që e pëlqen? Ka dy, domethënë janë dy faktikisht shpjegime. Njëra apo përsëritet, quhen dhe kur është një njëti njëri që përsërit disa herë. Atëherë, lidhje me pjesën e falsifikimit të klikimeve. Një gjë. Dikur falsifikoheshin edhe më tepër. YouTube-i në vazhdimsi ka, si thua, marr masa që t'i kapi metodat se si falsifikohen klikimet. Edhe, po problemi është që metodat gjithmonë dalin të reja, ato të vjetra të kapen, dikur zbriteshin klikimet, dikur ishin nga Rusia dhe Azerbajxhani, vendet të cilat përdoreshin për falsifikimin e klikimeve, një pjesë e klikimeve falsifikoheshin duke, ose si thua, dukeshin brenda te statistika duke parë që video është parë vetëm 5 sekonda dhe jo 2 minuta, për shembull. Dhe ky ka qenë një tregues që dikur na ndihmonte që ta shikonim. Tani kanë dalë dhe metoda dhe më të reja për këtë pjesë dhe pavarësisht kësaj, YouTube gjithmonë mundohet që të gjejë ku po falsifikohen dhe me çfarë mënyrash. Sa i përket T'ka Lali Shpirtit, është pak tani, kjo ka rreth 70 milion klikime nga Turqia. Dhe ka kaluar tashmë tregjet sepse është licencuar në 5 vende të botës. Domethënë, faktikisht ka një version zyrtar bullgar, ka një version zyrtar rumun, një version zyrtar izraelit. Po, në Top Show kanë parë një Po, emision. dhe domethënë ka nga shumë shtete janë interesuar që ta licencojnë këtë dhe arsyeja vetme është se faktikisht edhe dëgjohet realisht.
Tani po kuptoj skeman. Pra nëse ka licenca ndërkombëtare që kënga ka lëvizur, rrjedhimisht shkon tek varianti origjinal link pas linku. U kuptua gjitha kjo. Ervini, pjesa më e madhe përdor... Jo gjithmonë është kështu, sepse të ka lali shpirt, një 20 klikimi ka marrë vetëm nga unë, sepse është një këngë që dëgjohat. Sa ka marrë? 20.000 nga ty? Jo, 20.000. 20 klikimi ka marrë nga unë, po kur them unë, janë dhe shumë personazhe të tjerë të cilët e kanë klikuar, nga që rryma Tallava është një rrymë që i tërheq gjithmonë shqiptarët. Janë po të njëjtë, se doja që t'ia ktheja përgjigjen dhe mirës, janë po të njëjtë që dëgjojnë Alban Skënderin që në orën 5 mëngjesit shkojnë në Tallava dhe dëgjojnë këngën Kalali shpirt Kalali xhant, që të nesër me pasaj në orën 10 mëngjesit nuk është çudi të dëgjosh në rrugë të bllokut, çunat për shkak që kanë vënë dhe kanë ngritë makinën në Kupqellit. Ervini, dakord, sado që të bësh ti me shokët e tu, po të them që klikimet 200 milion janë shumë. Pra rrjedhimisht skema deri diku është e pranueshme, po sigurisht që ka një gjë të fryrë, sepse të thash që në jashtë kufit të Shqipërisë Kalali shpirt Kalali xhant ka pasur një rekord, ka qenë para 3 vitesh kur është publikuar kënga, para 4 vitesh që Silvia Gumbardi, sepse dhe e njoh, ka mikesh bashkë me Mandin, kanë pasur koncerte të panumërta me një rekord edhe parash, domethënë paguashin shumë shtrenjtë, vetëm që ti kishin. Tani, Ervini, mua më shumë intereson për të kuptuar se si tërhiqen klikimet, apo si gjehet forma. Për shembull, përpara disa kohësh, unë po t'jap një shembull dhe ti fillo pastaj elaboro ato që di. Rovena Stefa shkroi Rovena Stefa video seksi, dhe në momentin kënga ishte tjetër gjë, kishte lidhje fare me mënyrën si ajo e kishte emërtuar në YouTube, dhe vetëm për këto fjalë kyçe asaj shkonin rrjedhimisht, pra kishte gjetur një grep për të tërhequr klikimet. Sa raste të kësaj natyre ka? Ka shumë raste, në mos është titulli, është vetë këngëtare e cila preferon që të dalë me format e saj, dhe nëse nuk i ka i bën, vetëm e vetëm që të fitoj klikimet dhe të gjeneroj një lloj imazhi tek publiku që kjo këngëtare, nëse nuk dëgjohet, të paktën shiko dhe ja vlen ta kesh në për koncert apo të ftuar në studio televizive. Unë jam vetë dëshmitar dhe kolegët e mi të cilët këngëtarë të tilla, për shembull femra mos shumti, jo meshkujt, sepse meshkujt mjafton që të ketë vetëm 2 bite, një makinë luksoze, 2 femra të cilat janë me bikini dhe një lavazh, dhe mjafton që të nxjerrë një këngë dhe e kanë të marrë suksesin, ndërsa femrat tentojnë shumë që të bëjnë, të transformojnë, të fusin pak silikon, të nxjerrin pak dekolten, dhe kjo në të shumtën e rasteve, sepse ka dhe këngëtarë të tjerë cilësorë të cilat nuk kanë. Ervini, për ta mbyllur, se para se mira të lexoj se cilat janë këngët që kanë sot më shumë numër klikimesh. Sa e egër bëhet qoftë edhe raporti mes këngëtarëve për këtë çështjen e klikueshmërisë? Ka një lloj, s'po them që hahen me njëri tjetrin, po ka një lloj rivaliteti edhe të pafolur që kush kapi më shumë? YouTube janë. Absolutisht që e ka, sidomos këngëtarët të cilat e plosin në tjetën ditë, ka qenë Ronela Hayati, që kanë nxjerrë këngën e saj së bashku me Tunën në tjetën ditë, dhe doli që Ronela Hayati ishte më e favorizuar se Tuna, dhe kur është pyetur edhe në Top Show se si ka mundësi që Ronela është më e favorizuar, sepse Tuna para 2 vitesh ka mbartur dhe koncertet në Shqipëri, në Kosovë, edhe më gjerë me zogumimin për krejtëve, Ronela tha, unë nuk i kam hyrë asnjë diskutimeve, po pati një lloj ndjesie pozitive që ajo ishte 100.000 klikime më shumë se sa Tuna, dhe tha, mbase është koha ime që njerëzit më klikojnë mua. E vërtet kjo gjë. Mirë, keni një gjë për Ervinin para se ta përshëndesim? Jo, vetëm për të... Vetëm të lutem, më premtoj që s'do bësh një klip. Nuk do bëj un klip? Ose nëse do bësh klip, do të sugjeroj unë se si ti kapësh 100.000 klikime për 2 muaj. Sa Angela ne kemi na mbron. Nuk jam e shqetësuar për klikime. Domethënë nëse bëj një shkrim të mirë, më pëlqen të klikohet, edhe aty nuk kam çfarë bëj. Nuk kam kërkuar ndonjë gjë. Po nuk e diskutojmë këtë. Doja vetëm të thoja që suksesi matet sot në YouTube. Duam net Kalali shpirt. Pa diskutim që YouTube nga që ka ndikim shumë të madhe dhe është i kudo ndodhur, sigurisht që YouTube është nga platformat që të jep sigurinë që po doli në YouTube është zyrtare që ky këngëtar ose ky këngëtar duhet marrë në koncert ose duhet marrë në dasëm apo në evente tjera familjare. Mirë, shumë faleminderit Ervin dhe punë mbar. Faleminderit. Ama e kuptojmë shumë mirë që suksesi nuk matet jo vetëm nga YouTube-i. Po sigurisht. Sepse mirë do të lexoj tani cilat janë dhe kemi disa dëna, cilat janë të verifikueshme tani më, se kush janë këngët që kanë numrin më të madh klikimeve, ecim. Nuk i kemi sipas renditjes, Angela, këto? Nuk i kemi sipas renditjes por klikimeve. Silva Gumbardi Mandit Kalali shpirt është më e klikuara, është e para. Ajo është më e klikuara. E dyta, Ardian Bujupi dhe Dalol na jena njoh. Kjo është një këngë që ka dalë përpara një jave dhe ka rreth 200.000 klikime në ditë.
200.000 klikime në ditë janë shumë. Alban Skënderaj është kënga më e re, kam nevojë, transmetuam dhe sot Për para 3 në ditësh dhe Wake Up. ka rreth 500.000 klikime. 500.000 klikime Alban Skënderaj. Ka janë shumë 200. Ka qenë sukses. Jo, jam shumë e lumtur që është Albani kështu, sepse e meriton. Enca, Dreq. Edhe Enca ka publikuar këngën përpara rreth 2 javësh edhe ka patur Kush e klikon Encën? Disa arabët? Se që ka një zonë të mirat nga Arabia, se që ka bërë? Edhe nga Zvicra, nga Gjermania, se aty performon dhe çdo fundjavë, po ka dhe nga... Ka shumë arabë, vërtet. Qa ka bërë? Dhe nuk e di që ka bërë, se që ka ndodhur një histori me një arab, me një video dhe e ndjekin shumë arabë, Enca Haxhin. E kanë bërë share fanpage-et ndaja që kanë me miliona ndjekës atje dhe... Oke, vazhdoj. Si nuk rastisa me një gazetar CNN-it më bëj share një shkrim. Kap një arab. Noisy. Grande. Noisy kuptohet është i suksesshëm, me pëlqejnë shumë. Adoleshentët vdesin për Noisyn. Performon në çdo fundjavë në klube. Mike Dashni. Mike është ai që këndon dhe Siena Mo me Getoarin. Ky është Mike. Kjo ka qenë kënga e tij single që ka dalë domethënë vetëm edhe është përfolur shumë fillim. Sa i ka në ditë Mike klikimet? Mike ka pasur në fillim rreth 350.000-400.000 në ditë. Dhe vazhdon me ritëm shumë të madh, domethënë ka rreth 20 miliona më shumë tani. Dhurata Dora numrin e ri. Po. Edhe sa kanë ditë diku te 300.000, 350.000. Sabina Dana, për shembull, okay, mund të jetë shumë e famshme, nuk e njoh Sabina. Sabina Dana ka një klip që është publikuar përpara 3 vjetësh. 2 vjetësh, më fal. Dhe është nga klipet që ka patur sukses që atëherë, por çuditërisht vazhdon deri tani. Domethënë, është këngëtare nga Shqipëria apo nga Kosova? Nga Shqipëria. Nga Shqipëria. E çuditshme, nuk e njoh fare Sabinën. Getoar Selini Siena Mo. Këtë këngën e kam dëgjuar pafundësisht. Është shumë. Sa kanë vazhdojnë klikimet e Siena Mo? Vazhdojnë. Domethënë që ditët e para ka pasur rreth 400.000 në ditë dhe vazhdojnë deri sot. Okej, këto janë pak a shumë më të klikuarit. Tani vjen kjo pyetje që gjithë pak a shumë, nëse i intereson, duan të kuptojnë që e gjithë kjo luftë për klikime, e gjithë kjo dëshirë për qenë qendër vëmendjes edhe nëpërmjet platformave digjitale, siç është YouTube-i, se YouTube-i është një dhe është më e njohur, ka pafund tjerë. Sa lek fitojnë? Sa para bëjnë? Tani, varet nga cili shtet gjenerohet audienca. Nëse audienca gjenerohet ose klikimet gjenerohen nga Shqipëria dhe nga Kosova, nuk gjenerohen të ardhura. Pse nuk gjenerohen të ardhura? Sepse YouTube-i nuk shet reklama në Shqipëri. Okej. Nuk ka as filial, as nuk shet. Duhet jenë AdSense-et në një kuptim ato që bëjnë diferencën për para. Jo AdSense-et, thjesht reklamat që shfaqen nuk shiten nga Shqipëria. Po të klikojmë nga Gjermania, shfaqen reklama me spot, të shtrenjta nga firmat mëdha, nga Shqipëria nuk shfaqen. Okej. Çfarë interesi veç klikimeve kanë, çfarë interesi financiar kanë këngëtarët që hynë në gjithë këtë histori? Po, interesi financiar është që të eksportohet muzika. Gjithmonë fillon nga Shqipëria si zanafill dhe pastaj eksportohet për në vendet relevante kur faktikisht shitet reklam. Për shembull, një këngë publikohet, shpërndahet si fillim në Shqipëri dhe pastaj mundohet që kënga të eksportohet jashtë duke e bërë që shqiptarët që jetojnë atje ta dëgjojnë dhe më pas ata rreth tyre dhe më pas të shpërndahet rreth në formë virale. Ku është administrata e YouTube dhe a ka rroga nga YouTube? Për shembull, në kuptim se duket naive kjo, po kam dëgjuar që në bazë të një marrëveshje me YouTube, nëse kalon një numër të caktuar klikimesh ti paguhesh, merr para. Po, nëse, do më thëmë marrëveshja funksionon e tillë, është një kontratë bashkëpunimi që faktikisht personi ose partneri në këtë rast distributon muzikën në platformën YouTube ose çfarë do lloj videosh, gjenerohen të ardhura dhe këto të ardhura ndahen dhe i jepen partnerit. Në bazë një kontrate. Po, është krejt normale. Shumë shqiptar, artistë shqiptar nuk janë vetëm tek Arkiva Shqip, ka dhe kanalet e tyre. Vevo ka mirëpritur një pjesë të mirë të tyre, kanë gjetur forma që të lëvizin në formën në mënyrën digjitale. Ne falenderojmë Mikeshën që na ishte bashkuar në studio, të rrugë mbar timit për në Gjermani. Aty ku punon Spotify. Çdo platformë punon aty. Por është në Gjermani, punojnë të gjitha në Gjermani dhe gjermanët punojnë. Angela Faber, ditë mirë. Faleminderit Angela që ishe me ne në program. Ne kemi ardhur në fund të programit edhe për këtë javë, duke ju uruar gjithëve që të keni një fundjavë të mirë. Unë mirë do ju shpjegoj pas pak hilet e Encës. Ju që ndroni me ne, në Top Albania Radio rivjen live from Tirana, ndërsa në Top Channel gjithë programacionit që duhet ta shihni këtë fundjavë. Kaloni mirë dhe shihemi të hënë. Ditë të bukur.